është po themi një gjykat në vlerësim të ligjit. Me qëllim po themi që gjykata të kishte gjithë dokumentacionin e nevojshëm që të shqyrton të këtë kërkes, seanca sot me ushtypër në datën 30 prill, që të administrohet dhe vendimi zbardhur i kolegjit civil të gjykatës së lartë, sepse në kohën kur është kërkuar ky vendim, nuk i është vënë në dispozicion gjykatës së Tiranës, sepse siç e dini, zbardhja e vendimit gjykatës së lartë mori një kohë të caktuar për shkak se njëri nga antarët e trupës ishte në kushtet e pamundësisë shëndetësore. Ajo që ne presim nga ky proces është një shqyrtim i shpejt, është një reflektim i shpejt nga ana e gjykatës i asaj që është sot realiteti faktik, politik dhe juridik i Partisë Demokratike, ku qartazi zoti Lulzim Basha nuk është kryetari i Partisë Demokratike dhe nuk mundet që drejtimi i Partisë Demokratike, legitimiteti i forcës më të madhe opozitare në vend, të varet nga një vërtetim që merret me 200 lekë nga zyra e regjistrit të partive politike. Është një absurd të cilin po themi qoftë ligjor, qoftë politik që gjykata rrethi gjyqësor Tiranë do duhet ta rregulloj një orë më parë. Kjo është arsyeja pse Këshilli Kombëtar, zoti Bardhi veçanërisht, në aso kohë ka adresuar këtë kërkesë të gjykatën e Tiranës në mënyrë që të fshihet emri i Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike dhe regjistri i partive politike të pasqyrojë atë realitet që gjithë e dinë, të gjithë e njohin, që sot që flasim as me votë antarësie, as me vendim gjyqësor dhe as me legitimitet politik a juridik, Lulzim Basha nuk është më kryetari i Partisë Demokratike. Në fakt nuk tha më përpara i pyetur për pasqyrimin e zotit Basha than tekstualisht që Këshilli Kombëtar nuk ka legitimitet për të përfaqësuar partinë edhe në mungesë të kryetarit dhe nënkryetarëve të saj. Cili është qëndrimi juaj në lidhje me këtë pikë? Pyetja për kolegët do ishte kush e ka legitimitetin për ta përfaqësuar partinë në kushtet kur kryetari i partisë ka dhënë dorëheqje? Askush. Në kushtet kur katër nën kryetarët e partisë kanë dhënë dorëheqje, pra i bie që Partia Demokratike as nuk do ta drejtonte njerëj dhe as nuk do ta përfaqësonte njerëj në raport me të tretët. Ndërkohë që kolegët harrojnë ose bëjnë sikur harrojnë që ky Këshill Kombëtar që ka investuar gjykatën është i vetmi Këshill Kombëtar i cili është regjistruar me një vendim gjyqësor të formës së prerë. Pra nuk ka asnjë lloj diskutimi për legitimitetin e këtij Këshilli Kombëtar që është zgjedhur në Kuvendin Kombëtar të 17 korrikut 2021. Këshill Kombëtar që ju e kujtoni, sepse i ndiqni nga afër zhvillimet e Partisë Demokratike, është votuar edhe nga zoti Berisha, edhe nga zoti Basha. Dhe vendimi për këtë Këshill Kombëtar ka marrë formë të prerë. Statuti i Partisë Demokratike, qoftë statuti i zotit Basha, qoftë statutet e mëvonshme të miratuara, e thonë në mënyrë shumë të qartë, në nenin 44.1 të tij, që Këshilli Kombëtar është organi më i lartë vendimarrës i partisë dhe drejton partinë politike ndërmjet dy kuvendeve. Qa do thot kjo? Do thot që Këshilli Kombëtar ka autoritet dhe është organ më i lartë vendimarrës se edhe vetë kryetari i partisë, se edhe vetë nën kryetarët, se edhe vetë sekretari i përgjithshëm po doni. Kështu që Këshilli Kombëtar i gjendur në kushtet, kur partia nuk ishte kryetar në detyrë, kur nuk ishte nën kryetar, sepse gjithta ishin dorëhequr me dorëheqje të bëra të ditura publikisht, vendosi po themi që të marrë efektivisht drejtimin e partisë politike dhe të përfaqësoj Partinë Demokratike në të gjitha ato procese ligjore po themi që kishin bënë me emrin e saj. Dhe nuk mund pranonte Këshilli Kombëtar që në regjistrin e partive politike të figuronte si kryetar edhe sot një njeri po themi që përpara 2 viteve në 21 mars 2022 ka dhënë dorëheqje publike. Pra Lulzim Basha doli përpara medjave, përpara kryesisë Këshillit Kombëtar dhe grupit parlamentar dhe tha: "Unë dërhiqem si kryetari i Partisë Demokratike për t'i dhënë mundësi Partisë Bashkohore dhe kështu me radhë", besoj e kujtoni deklaratën e tij. Tani zoti Basha duhet na thotë, atë deklaratë e ka bër apo po themi ka qenë gjitha një mashtrim? Aq më tepër po themi që ju e dini që në 14 maj 2023 Partia Demokratike në fletën e votimit ka pasur për kryetar nën kryetarin e komanduar zotin Enkelejt Alibeaj, pra konfirmon edhe njerë që zoti Lulzim Basha nuk ishte efektivisht kryetari Partisë Demokratike. Dhe në qosa i ishte kryetari Partisë Demokratike, me gjithse i dorequr, me gjithse dorequr e ti e njohur nga KQZ-ja, me gjithse po themi e njohur kjo dorequr edhe nga kolegji zgjedhor gjyqësor, pse duhet bënë të zgjedhje për kryetar ku vdiq, vrau, po themi, 60.000 antarë Partisë Demokratike, për të zgjedhur vetë kryetar në 29 korrik të vitit 2023.
Pra të gjitha këto fakte provojnë qartazin e fakt për publikun dhe për gjykatën që sot nuk ka asnjë kuptim më që në regjistrin e partive politike të vazhdoj të figuroj emri Lulzim Bashës si kryetar i Partisë Demokratike. Se bën ping-pong me vendimet, përdorin në seancat e ndryshme apo për kërkesat e ndryshme vendimet të së cilës prej tjetrës. E fundit është ajo e gjykatës së lartë që pavarësisht se e hodhi poshtë vendimin e apelit e riktheu dhe ka ngecur aty, çfarë pritshmërie keni dhe një apel nëse i takon afateve? Konstatimi juaj është shumë i drejtë, në fakt çështjet ligjore dhe gjyqësore të Partisë Demokratike kanë 3 vite që zgjasin kur do duhej të ishin mbyllë me kohë e me vakt. Edhe shtyre që ka prodhuar qoftë gjykata e Tiranës, shkalla e parë këtu pas nesh, qoftë gjykata e apelit, apo edhe gjykata e lartë, janë krejtësisht të parësueshme dhe krejtësisht antiligjore. Kjo çështje, po themi, duhet të kishte marrë fund. Gjykata e apelit tashmë e ka gjithë mundësinë, pasi është zbardhur dhe vendimi i gjykatës së lartë, që të zgjidhë përfundimisht çështjen e legjitimimit të organeve të Partisë Demokratike. Prandaj e ripërsëris thirrjen këtu përpara jush, ashtu siç kanë bërë edhe gjithë leadershipi i sotëm i Partisë Demokratike, që gjykata e apelit të mblidhet dhe një orë më parë të marrë një vendim përfundimtar lidhur me fatin ligjor dhe gjyqësor të Partisë Demokratike. Për këtë do sot është shumë e qartë kush përfaqëson shumicën e anëtarëve të partisë, kush përfaqëson shumicën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe nuk ka asnjë lloj dyshimi, po themi që gjykata e lartë, gjykata e apelit nuk duhet ta mbajë më këtë çështje peng, sepse po mban peng fatin e forcës më të madhe opozitare në vend, fatin e Partisë Demokratike të Shqipërisë.